Një vit me shit dikun 2500-3000 euro. Vallai ai madhi më ka bo një 30000 euro, 40000 euro po. Tokat janë të mijat krejt. I kam dikun një 20 hektar. Përshëndetje miqtë e mi nga ona Deja. Sot ndodhem në fshatin Vrellë, ku kom ardhë me e taku fermerin Kujtim Shala, i cili kujdeset për mbi 35 krerë me lopë. E për më shumë detaje, hajdeni me neve. O, përshëndetje, puna mor, si, a je mirë, si po kalon? Mirë, A po lodhesh? Ka pak. A mujte m'i kthy lopët? Po, po. Sa është e vështirë kjo punë more kështu? Vallai, nuk është e vështirë kur të dojsh këtë punë, s'besoj që është e vështirë. Që sa kohë mirresh ti me këtë punë? Vallai që një 20 vjet. Që 20 vjet, a është trashëgimi, a vetë ke zgjedhur? Vallai është pak trashëgimi edhe ma shumë vetë. Ma shumë vetë, a po. me sa e ke nisë në fillim? Ka fitim edhe A, e pra që po po, por jam odha, po. tani ti je dhe nëse rrugë. Po, po, kësaj rrugë. Kujdesesh vetë? Po, vetë. E kam një djalë, David, tash është në pak në pushim, se në shkollë edhe kështu. Me qenë se përmene fitimin, kallzom qysh po shkon pak e puna e fitimit, sa po nxerrni a qumështi, a mishi, a... Vallai, kejt, kejt, janë qumësht e mish. Sa po shkon? Vallai, shkujnë. Një vit me shit dikun 2500-3000 euro. Për një vit. Një vit? Po. Një lopë sa po i bën? Qa një 3000, 3500. Po shumë 2000 shit, bëjshe 6-7000 euro. Po, po. Jashtë të lopë, se tash si çdo shqiptar. Nuk ka kaq, a? Po, Me qumësht qysh janë punët? Mirë, nuk ka. Pak karo ama mirë është, nuk është keq. Edhe ma shumë ne kam privat që shes, vinë e marrin në shtëpi. Sa krerë me lopë i ki? I kam 15. A mendon me rrit numrin hala? Vallai, besoj për një 10 cupa ndoshta. Mendon me rrit po. numrin. E sa viça? I kam një 22 cupa i kam krejt. A shkojna pak tu ecë edhe kallzom çfarë race janë. Unë veç racën holandeze një, tjera cili. Këto janë simental i kam krejt i kam. Ku që bardhë. S'paska holandeze? Ja, s'ka. Pse? E bardhë e zi, pse s'ki se ke marrë në një? E ku morë që të rosë tash të e në për mish edhe mojnë vetin ma shumë. Tomël s'kan qaq shumë ama për e mojnë vetin. Subvencione a po merrni? Vallai jo. Pse? Se s'po jopin se di. Sa mendon që po përkrahen fermerat? Vallai shumë pak. Pak shumë. Shumë pak. Jo e ke peshe dhe shtallën e pas. Ne keni bo vet apo E kam grant, e kam shumicën vet. E kam subvencionu vet. Prej xhepit tënd, a? Po. Sa të bo përafërsisht prej xhepit tënd? Më ka bo rreth 90.000 euro. Gati 100.000 euro? Vallai po. Paska bo? Po. Shumë, a? Shumë. Po. A ke mujtë uh, me, me, me i kthy tani qëto pare me shumë? Vallai po, mirë, nuk o keq. Nuk o keq. Unë e kisha pas dëshirë me shku pak edhe te shtalla, mi pa edhe viçat, po edhe shtallën. Hajde po shkujmë. Këtu erdhëm tek ferma. Po. E, pas keni punëtor të mirë që të. Po, po, këto. A, punëtor a familjar? Jo familjar, e kam djalë vllavit. E, po të rreka gati. Po, ki, kur të koku në livë janë punën diçka. Po, vjen mirë kur p'i shoh këta të rit, me qenë po. se nuk po e dojnë fort këtë punë këta të rit. Vallai, ju, ju. Pse more ashtu? Po, s'e di, p'ja merr menja, Nashta me shku ka teknologjia ma shumë. Ka gurbeti, e? Ka gurbeti, telefonat e qështu. Me qenë se ti vetë i ri je ko, po ja në Po, po. Moshë ti nashta? Vallai, dikun ka 15 vjeç nashta. Prej 15 vjetë, dhe me thonë mirë është me këtë punë, qysh fmi, shumë mirë. A afrohemi pak të shumë edhe qëta? Afrohemi. Ka kanë turta. A, po. Po, turtin këta. A, pasko. A je lodhë? Jo, jo. A po ta dën? E, hallall të koft. Po ta ndërprejna veç pak punën. A s'ta zgjet mërzia? E, ani mirë. Sa i kena sa viça? I kam në 25 cupa, i kam qëtash që jenë bo më shtu krejt. Sa dojnë kujdes? Vallai s'dojnë edhe qaq shumë, një mes, mesatar një 3 orë në ditë, mëngjes e po. Me qenë se janë hala ma të vogla, po, dojnë po, punë, do të mi pastru. Qysh shkon pak procesin, sa çohesh ti m'u marrë me? Vallai zakonisht në shtatën, këto jam në shtatë, në shtatë. A po i qetëson pak, se na tranun, na i qetën pak. Qetësuen se na hik të brenda, e tash lipin. Çka ju qat me hungër? E kam ushqim koncentrat e sonit se si. Sa po ke harxhime n'to? Vallai ka, dikun 2-300 euro muj del harxhimi. Ë, edhe këto çfarë race janë? Edhe këto janë simental. Simental, krejt simental i kam. Këtë simentale. A le diçka keq për me, me hop këtë fermë, me qenë se krejt në fillim lojnë diçka keq për me arrit. Vallaj ju, ju s'lon keq, se i kum rrinë krejt, i kum rrinë me punë. Nuk është keq. A po nesh me pa vetën pa to, sa je i lidhën me këtë punë? Vallaj jam i lidhshëm. Kur shkej diku më dispres me orë me punu diçka këtë. Se e du këtë kit, kit zanat e du kit. Shumë mirë, se me këto i motivon edhe të tjerë që duhet me janë. Po, po, që është është. Këtu i paskëm edhe duja, Po, duj, duj të sonës janë këta. i keni mbledh. Po. Qa bëni me to tash? Tash për, për dimën, I keni ju për dimën ushqim ushq- lep, po ushqim për lep. Ushqim për lep dimën. Po vazhdojnë atë qëtu po këqyrim qa ka? Një traktor e paske? Po, traktor kjo për punë në shtallës të ma shumë e përdori. A keni traktora tjerë? Po i kam pusht, i kam një, një tre i kam pusht. Po, po. ja? Ja, i kam një tre, i kam vogël, një të madhe kam. Ti, a i ke fitu Dikon një kështu i- tre, ti ja ka i kum ble, i kum ble këtë vetë, i kum Sa ble. të bu traktorët? Valloj, ai madhi më ka bo një 30.000 euro, 40.000 euro, po. Edhe këta tjerë? Po, edhe këta tjerë një, një 60.000 euro, nashta dalin krejt. Ka gja shumë, po ja vlen për Po, punë. po, a? ja vlen për punë, ja vlen. Për E, punë ja vlen. Tokën këtu është e jotja, e ki me qiro? Ja, tokë atë janë të mia të krejt. Për Krejt për janë tua ata. krejt të mia. Krejt që ke tokë? Krejt. Sa i ki? I kam diku një 20 hektar. A, po. Mm. Ja, tokë atë janë të mia të krejt. Tokën vëlla gjyna me pasë mos me punu. Ja, la gjëna është, gjëna është. Po pse e ke lënë thot pra ti këtë? kjo, kjo ko bore, kum kosi tash, kjo rritet apet edhe Traktorat tha i ki poshtë. të traktorat poshtë i kam. Po vazhdojna mi po dhe Po, traktorat. s'ka problemet. E në ndërkohë të falenderoj shumë ty për kohën që gjete me nda me neve, knaqësi dhe për mua që Juve. kesh. Edhe për mu ishte kënaqësi që jeni kon me vizitu.